Kryetari i Bashkisë Dritan Leli, i shoqëruar nga stafi i bashkisë dhe administratori i njësisë administrative Shushic Birçaliaj, janë dalur sot në Beshish, në fermën e Mariglen Tankut, një iri i cili pas vitesh emigrim duke përfituar nga grantet e qeverisë shqiptare, tashmë ka një fermë të standardeve, në të cilën kombinohet bujqësia dhe blegtoria. Mariglen Tanku, fermeri më i ri i fshatit Beshish, ka folur lidhur me punën e bërë si dhe mendimin e përfituar nga qeveria shqiptare. Ndërsa Leli është shprehur i befasuar nga energjia e Mariglen Tankut, fermerit i cili la emigrimin për të punuar në tokat e tij fal granteve të qeverisë shqiptare, shumë shpejt as problematika 30 vjeçare e rrugës së Beshishit nuk do të jetë më pengesë për transferimin e prodhimit në Vlorë, tha Leli. Se këto tokat para se të bëheshin kanalet ishin kështu, as nuk mbilleshin, as nuk bëheshin, ishin në ti. Pa ndihmën tuaj, ma dim faleminderit e Birçës prap, u bën kanale të lutë dhe nga lart dhe nga poshtë. Që u bën kanale, filluan po i kultivojmë tokat. Shumë mirë. Jemi të kënaqur. Qa ke mbjellë këtu, qa varietet i ke? Kam bostan të hershëm poshtë, pysh i voshëm, kam pjepër, kam domate fushë të moshme, pata patate, voqa patate, edhe kultivohet domate. Bravo, shumë mirë. Dhe këtu është bostan i voshëm? Bostan i voshëm, po. I cili bëhet gati për tu? Bëhet në mes i shtatorit. Në mes të shtatorit? Po, fundi gushtit, jam e pare shtatorit aty. Bravo, bravo. Kurse kjo është domatja. Dhe kjo del nga data 10-15 shtator. Kjo ke pjepër? Po, pjepër. Kjo është komplet bio, është me fari gjithë, vetëm ujë ka marrë ky, edhe le organika të gjithë. Kjo me fari më fiton. Jo, jo, është me fari gjithë, me fari. Qa që ke përfituar në fondet e qeverisë? Unë jam fermer i ri. Që ne jemi këtu për të të dhënë përshtetje. Po, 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 nuk edhe për të treguar për rrugën se si mund të aplikosh për të marrë përshtetje nga qeveria që ka vëmendje të veçantë për bujqësinë. Rrofsh, po, kam parë në proportale dhe jam shumë i entuziazmuar nga këto dhe po. Mendoj që vitin tjetër ta shtojmë sipërfaqen se kjo është një parcel për 6 hektarësh dhe ta bëjmë të gjithë deri në fund sepse si thash kanalet u bën kullutet. Po, dhe këto pa bërë kanalet nuk mbillet asgjë rrinin o ti. U bën kanalet, filluan të punohen. Bravo, bravo. Ja, flet puna vetëm, më thon se po të mbiste kjo lagështi nuk bëj asnjë gjë këtu, asnjë çdo gjë kalve. Ndërkohë që kjo është domate po, që ke mbjell tani dhe pret që ta bjerësh. Po, po, po. Kjo del na mes i shtatorit del dhe kjo. Domate fushë. Të siguron një furnizim po, po, të territorit po, po. Të komunitetit në vazhdimësi. Të kur e ke mbjell? Kjo po vete rreth te një muaj e gjysë. 2 muaj ushtish. Po janë kultivar të të vëndit, apo janë... To janë fara, e kam bler fare, kam bërë fidani vetë, edhe kam bërë vetë fidani, është, do me thënë, domate pak allëm, jo domate që vrikë shumë shesh. Po, njësë mënyrë shumë pozitive për të qasur me biznesin e... Se të tani më është biznes, ti nuk punon për të mbajtë familjen tënde, po jetë duke punuar për të prodhuar për të qitur. Po. Dhe mua më vjen mirë që ai efekti i asaj flotës që qeveria shqiptare i dhuroi. Po, po, dha rezultat, jo të mirë, po shumë të mirë. I dhuroi bashkive, jo vetëm në Vlorë, por në gjithë Shqipërinë, që të kujdeseshin për kanalet kulluese dhe ato vaditse. Në fund fare ja ku është rezultati. Po, njerëzit që duan të punojnë, flet vetë puna, nuk njerëzit që duan të punojnë, që duan që të merren me bujqësi, prodhojnë dhe bëhen shumë pozitiv për gjithë. Unë kam ardhur këtu me kërkesën e Birçës. Dhe në kuadrë të një iniciative mbështetëse që Bashkia Vlorës ka organizuar në kuadrë të dhe të momentit kur ne duhet të përgatisim buxhetin e bashkisë për vitin e ardhshëm, dhe të shikojmë dhe të orientojmë investimet tona të ardhshme pikërisht në ato vende të cilat kanë më shumë nevojë. Unë jam i bindur që s'ka nevojë që ti të më thuash se çfarë duhet që të ndodhi për Beshishtin. Ajo që unë pash, ashtu si që shikon ti për ditë dhe nuk e di për sa vite banorët e kësaj zone kanë parë, është problematika e rrugës. Po, 30 vjetë problematika. Po, njështë një problematikë 30 vjeçare, të cilën ne e kemi diskutuar në takimin që patëm në njësinë administrative pak ditë më parë, bashkë me të deleguarin Damian Gjignurit, me të cilën diskutuam problematikat e komunitetit dhe unë kam premtuar që vitin tjetër, kjo rrugë të mos tjetë më gangrena e 30 viteve të fundit, dhe të cilën ti, saherë që prodhon të produktin tënd bujqësor për ta transferuar në qytet, të duhet të mendosh 100 herë mënyrën se si do të shkosh atje. Po, ndërkohë që me një rrugë të asfaltuar nuk do ta mendosh 2 herë. Ne jam i bindur që si ty do të ketë shembuj të tjerë pozitiv në territor, sepse nuk do t'i trembi më ideja që do prodhoj produkt dhe s'kam ku ta çoj ose për ta çuar në Vlorë do më shkatërrohet makina dhe pjesët e tjera të
të transportit që sigurojnë lëvizjen e produktit. Kështu që unë të inkurajoj që të vazhdosh me këtë ritëm, do të kesh mbështetjen time personale si kryetari i bashkisë Vlorës, të Birçës si administratorë dhe të gjithë njerëzve që dhe stafit bashkisë Vlorës janë duke punuar për të pasur gjithmonë mbështetje tek mbështetje për t'ju dhënë mbështetje fermerëve për atë që ata kanë nevojë dhe jam i bindur që gjithë së bashku në një sinergji pozitive do të arrijmë të kemi gjithmonë më tepër produkte për të mirën e komunitetit. Vlora tashmë është një qytet i orientuar drejt turizmit, e për këtë produktet bio dhe të cilësisë patjetër do të marrin vlerën e merituar, si dhe do të jenë një garanci më tepër për ata të cilët vizitojnë Vlorën dhe frekuentojnë restorantet dhe jo vetëm, tha kryetari i bashkisë. Tani që kemi një qytet orientuar drejt turizmit, normalisht është shumë e rëndësishme që të kemi produkt për t'i shërbyer njerëzve që vizitojnë qytetin. Prandaj produkti cilësor i prodhuar në mënyrë natyrale në rrethinat e Vlorës është një garanci më shumë që të Vlorën ta vizitojnë gjithmonë e më shumë njerëz, sepse produktet që mbrin në qytet, që mbrin në restorantet e dhe në të gjitha njësitë e shërbimit janë produkte bio që vijnë nga të gjitha zonat periferike të Vlorës. Kulla Katundi është një nga vendet për të marrë shembull. Kështu që bravo. Këtu kam stanin e deleve Verori, kam ja 150 dele. Po, këto i kështu është fundi? Po, po. Me aplikime të subvencione, na u hipi pik mania për t'i shtuar dhe jemi në stese sipër. Po, qa subvencioni ke përfituar apo je akoma në aplikim? Jo, akoma, unë 2 vjetë kam që po? Po merën e këto. Po? E kam në stime sipër. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Në strëmbëm në të. E, s'ka një vaj, se përshkoj një të azot. Sa, ke në me kre? Kam 150 kre. 150 kre dhe jam... Me në të shumuar që ati bëjtë? Po, për të shumuar, për të shumuar. O që gjithë të si do ishte mirë që të aplikojmë në këto programet e AGBR-ës, që japin tim dhe financim për tupat. Shumë mirë, shumë shumë mirë. Më vjen mirë që ke kombinuar të dyja dhe bujqësin dhe bujqësin bashkë, vjen që vjen që ke... Êshtë kretarës një nga fshatra që në reformën e kjo bënë, në të jetë njëshin, në aliju 7500 e jush fshatit që ka ma që i përfaqe të toke më shumë nga të gjithë fshatra tjera. Në të 6.3 dilim për frymë. Fshatra tjera janë nga 1.2, nga 2. Sa vetëm infrastrukturat ashtu që kanë kërkuar në qytë, jeme përëntin që nga bëtyu dhe fjanë një këtëm për në për stinja rrugëshme, në fangaroj, ku dojë që të bëtë. Atere do të bëtë rruga, këtu nuk besoj dhe ata që kanë ikur do kërkojnë të këthejmë prapë. Kjo është gjë mirë, kjo është gjë mirë, dhe kjo është shumë optimiste kërë të gjojnë nga një njëri që është duke punuar për ditë tokën dhe duke marrë. Edhe për moshe i ka, djalini mua me pëlqenë që është dhe moshe re, i është futur shpunës, kalin e migrimin, që të investoj një Shqipëri. Po, po, kam qenë Greqi, kam qenë 5 vjetë. Bravo. Sa ku ke qenë kjo? Po vete na 4 vjetë. Bravo, shumë. Jam kjo. Shumë shumë.